Shkon për djaloshin e ri luftëtar, tani njerëz, bëheni gati bileta tuaja, sepse tani do të ketë ndeshje të forta emocionuese dhe ekstreme që është vet Origami. Origami ka për ta djegur fare këtë stadium të zjarr dhe tani me ndeshje finale. Ura! Me një brorit të madhe luftëtari Riku Cardigani. Dhe kundërshtari i tij kampion, Atticus Master. Tani ndeshja finale është gati për të filluar. Riku Cardigani ka një talent që mund të rezistojë presionin. Ai është i vogël, por është shumë i fortë. Një ndeshje klasike midis dy mendjeve të njëjta. Dhe Atticus është një inteligjencë e madhe superiore në fushë. Riku Cardigani mban vendin për më të famshmin. Riku, mund t'ja dalësh? Dorzuesi i dy luftimit është gati. Gati. Luftëtarët po bëjnë gati mjetet e tyre. Dorzuesit e dy luftimeve po ndizën. Fush betoja me holograme pundizë gjithashtu. Ne jemi drejt për drejt. Zotërin, përgatisni letra tuaja. Bëjeni gati! Dhe Atticusi po përdor një strategji të mirë duke rregulluar letrën e tij në mënyrë të paparë. Dhe Riku nuk ka mundur të krijojë diçka ende. Por Atticusi sapo ka përfunduar origamin e tij të parë në fush. Një nga më të mirët të gjitha kohërave. Po, ajo është shqiponja origami të inteligjentit Atticus. Një lëvizje e përsosur. Tani është rada ime. Ti s'ke parë gjë akoma. Riku ka për të kundërshtuar me një gjë të vogël prej sfungjeri dhe blu. Nuk është një gjë e vogël prej sfungjeri. Ai është një rinoceront beteje. E po mirë, është një rinoceront blu sfungjer. Me shumë mundësi ka për të dërguar drejt vdekjes shqiponjën e ti. Ha ha, qeshni, qeshni. Ai zo ka për të mposhtur. Është po për betej. Kjo mbaron tani. Përshëndetje një pak këtë shokun tim, ujku i verdh. Shqiponja me shumë mundësi ka për të luajtur me atë rinoceront, që tani, lëre fare më mirë. Këtë e quaj fat, Gjyli. Tani a i bebu që bën we, qoj në shtëpi.
Bëhuni gati për ndeshje! Tani keni për ta parë një kundërsulm tepër serioz. Origami Armadillo, rotullo dhe sulmo tani! Quajtja erës! Ouch! Ti e kundështari mirë, i matë, por edhe pak sa ngordaleqë. Ato kujtohet kur ajo vajza e vogël në shkollë të vodhi biskotat e tua dhe ti qave si një fëmijë vogël. E po kontrolloja të stomakun tënd për i lope. Sa për dienia, ajo origami yt i famshëm shqiponj, unë kam për t'ja shkullur ato pupla dhe ti s'ke për të më mundur dot mua. Riku rikthehet në fund me një po kjo është një krim. Një krim i vogël po. Ai është i vogël atru, por ka një sulm shumë të fort. Ai është krimbi i zjarrit. Riko, ai ka një shqiponj se ti ke një krim. Dhe ku mos i tregoj një shqiponj krimba në një betejë. I humba. Më duhet që ta dërgoj librin sekret të origamit tek profesori Cardigan përsëri. Dhe do ta bëj. Grupi i rrezikut përfundimtare nuk ka për ta marrë. Unë mendoj që ne gjetëm diçka. Aty është një shenjë tek ai gur. Jo, mund të jetë ajo se çfarë ne po kërkojmë. Hapra, vazhdojnë të daleni, ja mund të krimbim kundër tërë botës. Pra, bëhu gati, që të qash për sëri. Unë në urishë dhe marrë shvitë qitore, por ti, po ma bënd të lecë këte. Kjo nuk është e drejtë, a i po ha krimbin tim. Epo, dhe një pik tjetër u shënua nga drega që ishte krimbi. Epo, dhe tashmë fitua si është inteligjenti Atticus Master. E mërziqme. Shikoj pak ato pikturat e lashta. Profecia që tregon një betejë midis dragojt të artë dhe ujkut të artë. A je mirë, profesor? Unë jam shumë mirë, falenderit. Në është fantastike. Irtërat e ligë dhe të mirë kanë ngaftuar në botë në një balans të barabartë. Këndiri, zotëri, që përsalisht të mësile shlipin e sekreteve të origami. Loja mbaron tani! Hej, Yasemina! Hej, Riko! A jam mjeshtri origamit, apo jo? Riko, ti vetëm bërë një ca budalishe. E, po, Heidi, a nuk të thash që praktika ime ka për t'ja vlejtur edhe pako dhe kam për ta mundrat e të marrë. Nuk do t'ket më dërkuca, apo krimba, ose diçka e til. Herën tjetër një dragua. Riko, që ndro me këm në tokë, apo më dëgjon? Qfar? Që kemi Atticus? Unë mendoj që do t'vije me ne. Për shore ke fjallën, unë totalisht të mund atje, dhe të gjitha mundimet e tua që bërë ishen vërtet të padobishme. Unë e di që ti këtë dëshirë të bësh dragojnë, por ti vetëm bërë krimba dhe dera, jemi sugjerim i sorë. Që ndro të ka jo se qfar mund të bësh? Kjo do ishte mënyra vetëm për të fituar, Riko. Thjesht prit për ndeshjen tonë të radhës. Ti ato ma përgjërosh për mëshirë. Unë kam për të praktikuar që sonte. A i ka vërtet sa probleme. Por të paktën, është mirë që të bëj drekën. Riko, ndoshta drekuj nuk mund të jetë për ty. A nuk mund të mendosh diçka tjetër? O, nuk e di, Yasemina. Thjesht ndjem sikur jam i përzgjedhur, si një forcë që ma tregon se çfarë të bëj. Dhe vetë dragoj sikur më thot, Riko, më ndihsh mua. Po, ashtu është, Riko. E, po, Atticus, ti mund të kesh fituar sot, por të paktën mamaja ime s'më beson. Ba
pasim këtu libri sekret origamit ose për ndyshën të të paguash rënd. Me lërë që të merën mund me atë. Të gjitha mundimet e tua janë tashmë të kota. Drago i bardh, shfaqu dhe me shërbe mua. Kjo nuk është as pak mirë. Arpami e mrekullueshme nga kjo histori. Është tregues së keqes, edhe vetë madje me ujkun e ardhë. Sipas tregimeve të sakta, këtu është një formulë lehtë. Nëse ujku nuk ka për të fituar, bota ka për të shkatëruar. Këpucë të bugura. Ujku i verë! Ti vërtet me ndonë që mund të ndalosh të gjithë grupin e esirës përfundimtare? Që të dy ju budallin. Dhe një fiturë tjetër për shkencën shëndetësore. Konfrontimi i drejtë për drejtë është i kotë. Ama sola unë dikë që të më kundështoj? Unë jam vërtet i ndjeshëm në atë mënyrë. Dikush nuk mundet të më nërvoj fuqinë e ti. Më mirë të me i qëtë sysh. Tani Arich, mundësia jote vetëve. Më si mua të lirë. Ose unë kam për të të lënduar. Ah, kjo shtrim gjeometrik është i vështirë. Unë kam nevojë për pak pushim nga origami. Dhe Arena po shikon origamin tim më të fortë. Riko, është një arsye pse të jap detyra. Prit, unë do që të vazhdoj akoma, me disa manovrat të tjera. Ha, ua, ua, ha, tja, ha, ua, ha, ua, ua, ha, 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 në regull, Varja, kjo mund t'i kishtë ndodhë shdo njëriut. Profesori Cardigan, a kishte ndonjë gjë në atë shpellë? Po, ne jemi shumë të emocionuar nga pikturat e bëra në shpellë. Ai është një korrespondues, kështu që s'mund ta pyet dallimin e pikturave në shpellë. E po, doktor, vazhdoni me misionin e pikturave në shpellë. Faleminderit. Ja, dola, tani do ta shohësh sulmin tim të fshehtë. Tani ta shohim se çfarë ka në frigorifer. Kur i bëj këto nga shtëpia dalin super të fort, por kur jam në arenë ka vetëm dera dhe krimba. Por mendoj që kjo është një kurë vepër për Mamuthi, një kurë vepër. Nëse kjo gjë do të ishte në arenë sot do të kisha fituar. Riko Cardigan, forca më e madhe në univers. Sa mirë. Ha? Ha, kush je ti? Prit, më dëgjoj djalosh. Si është puna me ty, zotri? Unë sa po u largova nga disa armiqë shumë të fort. Oh, ti duhe që të qash dhe të largosh nga këtu. Ata po me ndjekin. Je, zotri, mos ke ngrën pesh të prishur ti? Unë punoj për prindit e tu, ku janë ata? Ata po kthehen në shtëpi. A mos ka ndonjë gjë që nuk shkon? A mos janë në të lashe? Ende jo, po kam diçka shumë të rëndësishme për t'ju dhënë atyre. Çfarë është? Ha, mos vdiq që tani... Grupi rësirës përfundimtore që po me dikin nga pas, ata duan që të me shkatërojnë mua dhe të maj libri sekret origamit. Unë e gjitha të duke gërmuar bashkë me babajnë tëndë. Ajo mban informacione sekrete të shpirtit origami. Sekrete të lashta?
Mamaja dhe babaja yt dhe unë kemi kërkuar për vite, dhe ai libër duhet mbrojtur. Ata njerëz duan të bëjnë gjithçka për atë libër. Kjo duhet të jetë epike. Ha? Ata ende nuk dinë gjë për ty. Libri do të jetë i sigurt me ty. Çfarë do të thuash? Kush është ky tipi? Bëhu gati. Ai nuk ka për t'ja mbathur kësaj radhe. Shpirtrat e mesnatës, eja tani, shpirtrat e rojtarve të erësirës, shfaqu ujku i zi! Masil librin pas një dëmtim dhe mos trego pik mëshirë ndaj ti. Ne na duhet çfarë lloj ndihme nga shpirtrat rojtarë. Ej! Ai është i madh, por unë mendoj që ne mund ta shkatërrojmë atë. Si mendon ti? Çfarë? E po shumë faleminderit. Ne ta duket mua me duhet që të shfaq disa magji tani. Shpirti ujkut, eja tani. Shumë i dobët nga vetëja e fundit. Unë nuk mund të dhërras ujkun e verë. Ujku kafe, shfaqu tani! Wow, i papar kjo gjagji, me zi presti të regoja seminës dhe atikusit. Ah, është divani ri mamit! Të lutëm, bro librin! Tani vërtet më lëndove. Ti vazhdove festën pa mua. A je mirë, Gjagji? Mos u shetë so për mua, mos lio që ta marrin atë libër. Pranoje, profesori Zuan, historia jote mbaron këtu. Unë të doja shumë të qëndroja këtu, por unë nuk mundem. Jo që nuk ishte knaqësi, por ishte si një shqiponj që po ha një krimb. Unë pres që libri im të jetë në gjendje të mirë, djalosh. Kuptove? Dhe shijoj momentet e tua të fundit. Ti a doli shumë mirë. Vendi është shkatëruar. Ishte vërtet e guximshme. Ti je një hero i origamit. Ashtë, e? Çfarë? Riko, hape, jemi mami dhe babi morbir. Unë shpresoj që të jesh tek doma jote dhe shpresoj që ta kesh pastruar shtëpinë derisa të kthehemi. A ka ndonjë mënyrë që ne ta rregullojmë këtë lëmsh? Shkofshi e larg nga këtu. A nuk është pak vonë për këtë, ha? Riko! Dikush tjetër do të vijë që ta marrë vendin tim. Ti nuk ke për t'ja dalur. Vetëm dështakët e thonë këtë. Ti shumë shpejt ke për t'a shpenzuar jetën tënde në botën e errësirës. Ujku i zi, sulmi i errësirës. Hey, Gjagji! Shiko në anën tjetër. Kjo sigurisht që do të ndaloj ta marrësh veten. Dhe shiko e sa bukur është bërë. Nuk mund të vraposh për gjithë një. Unë e dje që do të humbje. Hey, o Gjagji! Ha? Ç'është kjo? I gjithë trupi im ndihet ndryshe. Unë ndjej fuqinë e dragojt, po shfaqet bashkë me mua. Profecia! Dragoj i artë, është enigma e universit. Goditja shpërthese e zjarri! Thank you.
Më duhet t'ja them liderit, profecia po bëhet realitet! Oh, jo! Aaaaaah! Ti supozoj që të shkoj në botën e rësirës! Jooon! Ajo po vjen nga lagja jon. O bobo Riko. Riko. Riko, Riko. Ti je mirë. Shpirti luftarak mua të ka treguar rrugën. Dëgjoja këshillat. E po, ishte vërtet një jetë e shkurtër dhe e bukur. Ky falënderim që më marr, shiko. Unë marr zjarr për ty, dhe ajo më dhën. Dhe ti duhet të ulësh ligjyrin duke më thënë. Moj, faleminderit që ju shpëtove. Çfarë? Da të falenderoj, shikoj pak shtupin që është katruar fare, more! Duhet ta kishim menduar për prajsi të më thërisi. Shikom, mërë, djetë. Unë nuk kam kohë sa të shëndroj këtu dhe të dëgjoj. Kështu që një pachin. Qfar? Qa është kjo? Hej, ti duhet të më ndimosh mua që t'ja shpjegoj mamit! Më falj, me duhet të largohem! Hej, më ndimo! Mund që daljësh! O gjagjit! Kjo është fajit! I vogli mamit. Riko. Oh, zot i madh. O nuk marr dot frymë. Ne dëgjuam në radio që një shpërthim i madh ra në lagjën tonë. Biri, je i sigurt tani? Ne ishim shumë të shqetësuar për ty. Mami, babi. I shkatrove shtëpinë tonë? Ti po tallesh. Ah, po, e po, unë mund t'a shpjegoj. Nëse doni të vërtetën, do ju a them. E vërteta është që më në fund bëra dragojnë e argjend në mënyrë të përsosur. Riko, tjeri më shkurt historisë. Po, dhe unë jam besuar me këtë libër të lashtë origamit, mami. Oh, dhe vë bas që erdhi një krijes nga hapësira. Po, ti nga e di, sepse është e vërtet, është ky rojtari dhe emri ti është Moe dhe ai... Më mirë të gjemi hotel. Jo, jeni tani, mami, babi, thjesht më besoni. Fushin tënde!